zot tipo është inkativu. Në që se ju kemi pasur gjithmonë në kamerë televizionit të Adrian Net, ashtë më tepër, për çështje kështë shumë të rëndësishme malore të Shqipëri si qështë e qështje e datë. Ka një opinion tua në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur? Spari përshëndes televizionin Adrian Net. Për interesimin e veçantë që kanë në lidhje me të tillë aktivitete që lejnë gjurmë në ndërgjegjen e thellë të qytetarisë në tërsi. Për mendimin tim, zanafila e këtij qëndrimi vulgar, banal, shkatarrues i teatrit kombëtar, shërënjosja dhe groposja trashëgimisë kulturore në shkallë kombëtare, si që teatri kombëtar, është dhe mbetet një njollë turpi për pushtetin vendor, për Erjon Velin, për këtë dhemje të turpit, i cili një mënyrë tepër arrogante, një mënyrë tepër të sostifikuar prej një njeriu ordiner, shkatarrues, që gjeti mundësinë në orë të vona të natës dhe në kohën kur epidemia ishte dhe është akoma prezente, ai arriti që një mënyrë të fshehtë të çojë fadroma dhe një polici të përbërë nga element edhe të ndershëm, edhe të nevojës familjare, por edhe të bashkëpunimit të njerëzve të besum të Erjon Velis për t'i vënë kazmin një tempulli si që teatri kombëtar. Na tjetër, për të arritur deri ditën e djeshme, të është 3 vite plot të shoqërisë civile, por dhe nga na tjetër të atyre që kishin lëngjuar me artin e tyre, po ishte një vendim i Këshillit Bashkiak si që fatë paktën që i vuri kazmin këtij teatri. Si e shihni pozicionin e bashkisë dhe të këshilltarëve që morën këtë vendim? Unë me keqardhje e them, edhe e përsërisë që zanafila është e hershme për groposjen, për betonizimin, për shkatarrimin e trashëgimisë qytetare në tërsi. Kjo për fatkeq ndodhi dhe në Durrës, një kohë kur u gropos arkeologjia dursake e shekujve që bota marë e kujton dhe kërkon të mësojë një të vërtet historike që ne dashje pa dashje, me qëllim pa qëllim e kemi gropos, e kemi betonizu dhe kjo bashkë arriti deri në skutat e Erjon Velis. Pra, një dorë, një mendje, një goje thartë e Edi Ramës, urdhërusit dhe shkatarrusit të kësaj trashëgimie kulturore historike, bëri atë që si kupole e Këshillit Bashkiak të Tiranës, pa përjashtu kërken vetëm në krahun e djathtë që është ngrit zëri i mos goditjes, a i mori atë qëndrim arrogant dhe pruri këte katastrofë që sot për sot një popull, këti populli ju hoq digniteti, ju hoq historia, ju hoq njohja në arenën botërore për trashëgiminë e saj të vjetër kulturore. Kjo ngjarje ndodhi edhe këtu në Durrës, kur ne për fatin ton të keq në Këshillin Bashkiak, nga disa element që përfaqësoheshin të djathtën dhe ishin antar të Këshillit Bashkiak, u gjend firma e tyre për shkatarrimin e sheshit të Durrësit, për prishjen e atij shatravani që për vite e vite e vite të tërë i qëndroi shtugive, edhe një 50-vjeçari të egër monist që jo vetëm që shuvu dora, por përkundërsi e morën në mbrojtje, e shikojshin ajsa një popull
e pati si një pikë referimi për takime, për biseda, me fjalë një nga pjesët më të bukura të sheshit të Durrësit. Pra, nuk është e thanur që të gjithë jenë një mendje, por kjo është fatkeqësia e Durrësakëve, sepse në atë këshillë bashkiak, që ishin dhe forcat të djata demokrate, antarë të këshillit bashkiak, e firmosën këte. Dhe kështu që Vangjush Dako i urdhërum nga larg, siç ndodhi edhe me Erion Velin, në kushtet të tilla të errësirës, siç ndodhi prapë me Erion Velin, arritën ta zhvendosin, ta shkatërrojnë teatrin, natën për gjithë natën, si kaçakët e vjetër të errësirës. Dhe kjo ka sjell një indignat të thellë në popull. Ai dha një urdhër në ato raste, kur gjeti pikën më të dobët. Ai sa një popull i tërë u zhgënjy nga ky qëndrim arbitrar i Erion Velis, i këshilluar nga, natyrisht, nga kapobanda i Dinamës, dhe bëri atë që bëri. Po kjo fatkeqësi vërtet e dëmtoi moralisht qytetarin tiranëse në shkallë kombëtare, po. Zoti Gadion, nga ana tjetër, si e shikon një aksion i Partisë Demokratike, por edhe më qenë aksionin opozitar në lidhje me kësaj? Unë mendoj që me autokritikën që bëri zoti Basha, në lidhje me qëndrimin që mbajti Kashi Edi Ramës në takim, them se janë premisa për të arrit një rezultat, për të kuptu, për të vlerësu, dhe për të dhënë përgjigje Edi Ramës në lidhje me këtë qëndrim të ti arrogant. Dhe kjo, si Partitë Demokratike dhe forcave të djatha, ju deshë kohë më parë të kishin ndërhy në këtë rast, duke dhënë lëvizje opinionin qytetar për veprat e shumëtume të para ndodhjes së prishjes së teatrit kombëtar. Nga ana tjetër, duke se nuk kanë qenë ata që e kam lënë gjurë, por dhe artistët e rinë, duke se kur në këtë rast, nuk në gjendë shumë në komisonë. Ishte nga ata që u bën pjesë, të temi, për t'i dhënë në dorën e fundit çështjes së teatrit. Si e shikni ju? Unë e them me bindje, vërtet, pika fillestare e një peticioni nga shoqëria e artistëve, ka qenë u mision njëri me tjetërin për mos prishin e teatrit të vjetër, për ndërtimin e një teatrit të ri, komod të kohës, por me një kondit që të ruheshet tempulli i teatrit kombëtar, si një relik, si një vlerë, si një trashëgimi e atyre korofeve të mëdhtë të artit, që kontribuojnë për vite të tëra në atë skenë, aq të thjeshtë, aq komode, aq të lehtë, sa që me papik turpi Erion Velia i quajti grehin, ose si me thanë, një ndërtim i dash, i dali jashmode. A i harron që gjithdo pikë referimi e vjetër, e kohës, skalume, ka qenë, është në mbetet në kujtesën e një populli, si një simbolik, si që edhe teatri kombëtar. Zoti Gadiu, një nga lëmorim e dëtimeve tuaja, unë kam parë që ju kemë njëri referuar dhe asaj se nga vjen vetë, zoti, zoti nga manatërjarë dhe të familjarë, qyshin në vetë, që ka dhe lidhje me qytetin e Durrësit, ka lidhje me botën e artit, por dhe vetë personalisht, zoti Rama vjen në rallët e artistëve. Si e shihni ju këtë trashëgimi të tillë që fund-fundi nuk e shpëtoi teatrin? Unë do të lidhja me një shprehje të vjetër të krahinës ku unë sot jetoj. Ne themi nga të ranafili, lind një gjemp. Dhe ky gjemp për mu, në këtë të ranafil, është Edi Ramu.
Edhe rama si përjardhje familjare. Është një familje e ndijume nga filesa e shtërgjyshit të ti. Pra, e gjyshit të bëbajt të Edit. Bëbaj Edi e ka emrin Krishtaq Rama, nërsa gjyshi bëbaj të Edit, që gëzon emrin e ti, është Krishtaq Rama i madhi i 1911-ës, i 1912-ës, që në luftën e Shkodrës, Ungrit, protestoj, kundër vllavrasjes, ai sa arritën të arrestojnë, ta lidhin, ta përshutnojnë, deri me fani edhe përshprejnë me bishtim, por ky burr atë detar, ky dursak i hershëm qytetar, ky që la gjurëm dhe kontriboj në lidhje me ndërtimin e sheshit të Durrësit, me ndërtimin e Shatravanit të Durrësit, që Edi Rama, stërnipi i tij, e prishi me patë drejtë, bëri atë që atë trashëgimni të pastër, burrore, patriotike, që lasë të gjyshi ti, babaj ti, gjyshi ti dhe babaj ti, a i me pak mëndje të prisht, ose të themë një parë një edukat në vetë vete agresive, një njëri ofendus, një njëri që ka rritë të përqoj të keqen, të përqutnoj të mirën, të injoroj të vërtetën. Është ky Edi Rama që fundi i dha një njollë gazetarisës shqiptare, në tërsi, i quiti gazetarët pleher. Edhe kjo t'ingloj aq keq, sa që unë, edhe pse i disha këto veprimet e këti njeriu, që vjen nga kjo trashëgimi, arrita që emrin e të madhit Krishtaq Rama, shtërgjyshit të këti njeriu, me vlerat, me pasurinë e ti shpirtërore të jetës, me ndërshmërinë e ti qytetare, të futet në kujtesën dhe në memorin e qytetarisë dursake dhe më gjërë, si një nga figurat më patriotike në shkallë kombëtare. Atëherë nuk kam vete që tjetër, veç se të falenderojmë edhe njëherë që jeni pjesa opinioneve tuaja për herë në televizion në Adrianet dhe urojmë që të tira dhe temi intervista mos të japim, për të japim vetëm për lajme pozitive që lidhen me artin dhe kulturën dhe më gjithë. Ju falenderoj dhe unë ju.